Një blak e shkret në rrug ishte mbet, këmbët po I dinin nga zali I nxet. Trupi I shlodhur prej një bare trand, kur një zi ëmbele thiri mojnan. Plaka e habitur ja hodhi shikimin, atë fytyrë të panjohur e gjeti ngushtimin. Ai zë që boj fliste me dashamirësi, në mes të shkretë të tirës I soli freski. Më lejo të ndihmoj mojnan e bekuar, me çanta të rënda që qenke ngarkuar. Ndalë ta marat barë në duart e mia, jam si gjalli yte po të qoj tek shtëpia. Ky burr I panjohur plakën mallën gjeu, loti I dhe mshuris në sy shkëlqeu. Qofsh me ndër gjithmon, plaka tha mor bir, se u prish dynjaja, erdh kohë edhe vështir. Burri po dëgjonte, plaka po vazhdonte, në shenjë falenderimi burrin e këshjonte. Ki kujdes mor bir, se mashtrohesh let, rruju nga njeriu me emrin Muhammed. Se në vendin ton ka shumë turbulira, edhe nga e keqja s'dallohet e mira. Ki kujdes prej ti e mos me rru tjetër, ai po I largon njerëzit nga feja e vjetër. Burri me buqeshje dëgjonte në heshtje, Zoti truajt mor bir ty prej çdo të gënjeshtre. Se pa ty në shtëpi s'kisha ardhe gjallë, veç kujdes nga ai që të t'fola më par. Ai që m'këshillon t'i ruhem ka shumë, a mojnan e mirë Muhamedi jam unë. Në faqet e plakës loti rrugën mori, fjala me bukur nga zemra I doli. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, Muhammed Rasulullah. Plaka tha, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, Muhammed Rasulullah. Plaka tha, plaka tha.